Nëse don për shembull me dik, më bë kontroll, se aki diçka ski, atëre merë rrugën për shembull mobil, nën vesh. Sheli syt dhe koncentrohu me njët, durrë ndoj kështu, koncentrohu me njët, nëse ki lëvizjen e për trup, ose për shembull të pijet në dorë ose në kam, ose janë nisë me të dhimbje barki, se lukthi, ose janë nisë me të dhimbje krija, dije se ki diçka. Këto janë prej alametëve, ose lëvizja e syve shpejt. Ose një mqenë sytë, ose diçka qëtimi qenë sytë. Të në ketë alamete dhe me thonë që ka të regojnë se personi ka diçka i baje dhe me thonë me punën e gjenë ose të sihrit, ose të asedit, ose psyshit. A më nëshë vetë me bërë rukën? Më nëshë me bërë. Më nëshë me bërë, mirë po mas mirë të është me bërë dikush qeter. Se ndikimi është maj madhë. Më nëshë me shërë mund, si kur që e përmenë dhe me thonë para gjumit. Edhe mund është edhe vetë, edhe zënë, e qenë, për shumë, Kurani, ose shka e din përmesh, edhe zënë, me njët për shërim. Këtë më varët për njëtit. Ti për shumë, unë, në gjamë if, ledzaj, njëtit e jetë e ledzaj, mi për ledzaj për namaz. Mi për kur i ledzaj mas namazit, për njët, për rukje, atër e ndikon të ato personet. Mi për kur aktivizohet, dhe thonë, kur aktivizohet, e ja nisë me punu, se kër ja zbulan së munjen, atëherë pa marë parasysh, a hinë në gjamija jashtë, a ndëgjove kur anë pi kasetës o pi CD-es o pa marë parasysh, ajo ndikon. Ndikon të gjithë kush. Nëse aktivizohet, nëse nuk aktivizohet, nuk e zbulon, atëherë rënë që ashtu. Se shumica dhe me thonë, kur të vinë, unë e përshemë në i ledzaj një personit, a i ka alë mësafir, ose e ka prua personit, në të ledzua ti, a i të të mu për më më lukëthi. Êshtë kje dhe ti një shka. Ose dhe të mësilën mand. Di ka është, diçka është të më lëviz në për trup. Di se ki diçka. Mënira dhe me thonë, majës mirëti është me të ledzu dikush qeter. Ledzimin me të abadu me thonë rukin dikush qeter. Nëse, për shumë, gjatë seancës, në të shka abadu 20 minuta, 30 minuta ledzimin rukjes, nuk ndin asë janë, dhe me thonë, kur falë ndryshimi, di e se, amdila Allah të ka rujtë edhe ka shpetu dhe me thonë prej kësaj i pëtila. Se kjo është pëtila dhe është së pravim.